Gjenë më të keqe që ka bërë Edi Rama, duhet të kishë prerë që nga roga e ti edhe deri tek drejtorit, e drejtorit e drejtorive të bashkive në rrethe, fytë rogat. Rogën e ti e ka përgjysmuaraj, të ti e në deputetve të ministrave? Po, Andi, më vjen keqe, a i duhet të kishë prerë rogën, jo të gjysëm, po të kishë prerë fare, po? Për këtë kohë, sepse kanë, dhe marrin, me pun dhe pa pun, po? pag lufte, të gjoja, jepet. Populli nuk ka marrë, është bërë një farë diskriminimi, nuk e di se ku dhe kyshe tek, po në përgjithsi populli jo, o duhet ja jepte gjithë popullit pag në luftës ose asë njerit. Populli është i vojtur. Dhe aqë më keqë, ma e diskriminuar është popullësia në fshatër rural. Po. Nuk e imaginona andi se si po vuhet. Nuk shikohet një njeri orë me priashtim të një deputeti që kemi neve, vetëm a ishtë i dalë, asë po. Kryetar bashkije, asë agronom, asë infermier, asë qartë të mund ty. Zotri, me që... Në zonën time. Po, të kuptoj. Nuk e di, nëse kishe një vlerësim, të gjithë këto opinionin që e the, nëse mund të përktheje në një notë, çfarë note i vendos qeverisë në lidhje me menaxhimin e situatës? Menaxhimi ka qenë mirë, po jo ekonomik. Po çfarë note, nëse do ishe mësues do jepje një notë, çfarë do vendos? Po do t'i jepja një notë Edi Ramës 8, sepse 10-ën e ka marrë Kina, që i vdiqe 4.000 veta për 1.4 miliard. Edhe Rama meriton notën 8, thoni, ja? Po, mendoj se të teta mund arri. Të teta mund arri, okej. Okay. Të përshëndes, Andi, të falemderit. Të përshëndes edhe unë, të falenderoj, të uroj një javë të mbarë.